Territori i Kosovës për datën 11 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Në disa zona gjatë orëve të pasdites nuk përjashtohen zhvillime të izoluara të vranësirave konvektive. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe vranësira të lehta lokale. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:50 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:20 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Podujevë, 11 deri në 27 gradë Celsius. Skënderaj, 12 deri në 28 gradë Celsius. Pejë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Prishtinë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Gjakovë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Malishevë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Gjilan, 12 deri në 28 gradë Celsius. Ferizaj, 12 deri në 28 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 27 gradë Celsius. Suharekë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Prizren, 13 deri në 29 gradë Celsius.